ekspertizën më të mirë ndërkombëtare, të cilët me bujarinë e tyre janë ofruar, u besoj që do të jetë një qëndrim i cili i shëmbën pikërisht qytetarëve. Si do të arrini të merrni vendimin e të gjithë deputetëve tuaj kur në çdo mbledhje ju bashkohen gjithnjë e më pak deputet? Duhet ta dini këtë gjë që mbledhjet e deputetëve janë me dyert hapura. Për të qenë sinqert, secili ka të drejtën e vet të marr pjesë, po që se flisim për mbledhjen e sotme, një pjesë e madhe e deputetëve për shkak të impenjimeve të tyre i kanë sjell opinionet e tyre, kanë qenë edhe kontakt online. Ju do ta dini që kjo ishte një mbledhje informuese e komisionit për reformën territoriale me deputetët. Kontakti ynë me deputetët, në fakt i komisionit me deputetët është i përditshëm. Është i përditshëm. Kështu që kjo për këtë unë besoj që jemi të qartë për këdo. Pastaj, po do ta them edhe këtë. Do ta them edhe këtë. Dhe akuzat përsëndaj janë të shumta, janë përditshme, absolutisht s'kam ndërmend asnjë ti kthej domun asnjë lloj përgjigje. Ajo që do të them, po pra qasja për rëndësinë e komisionit është ajo se çfarë deputetët antar të komisionit thanë. Për të gjithë deputetët, edhe për ata për cilët juve bëtë fjalë, të cilët ata kanë të drejtën e tyre për të qenë, si thua, jo vetëm të informuar, por të kenë dhe hapësirën e tyre për të kontribuar. Për të kontribuar në komision, ju duhet të mësoni. Ju duhet të drejtën. Në qoftë se do flisni ju, pastaj unë po pres dhe pas në këtë përgjigje. Okej. Unë besoj e kuptoj fare mirë pyetjen dhe do të merrni edhe përgjigje shit sakt dhe të qartë. Cila është? Ju dini që komisioni ka 9 anëtar, nga të cilët 3 janë të aladve, të cilët janë përfshirë, dhe 6 janë ata të cilët përkasin Partisë Demokratike. 6 anëtar, apo jo? Ai numri i madh i deputetëve. Janë përfshirë ata të cilët kanë një ekspertizë në pushtetin lokal. Ka qenë ish kryetar bashkie. Shifin i anëtarët. Besoj që ekspertiza është një element të domosdoshëm për të bërë një reform, për të një reform, po të ta them edhe atë. Do të them edhe atë, nuk është mirë domethënë që për një deputet që është përfaqësues i njerëzve të cilët kanë marrë vota, po absolutisht edhe Andja. Edhe merita, edhe eksperiencën. Nëse do ta dish, Merita Bakiu ka 30 vjet që është një nga antarët më të mira domethënë të pushtetit lokal. Për të qenë të informuar. Dakor? Andi Ulliri është një nga deputetët e cilët kanë qenë gjithmonë më afër dhe për shkak të ekspertizës së saj si urbaniste, të cilët rrallë tek gjenden, dhe unë besoj që një reformë territoriale nuk do duhet të jetë. 28 vjeç që qenë edhe ti olt akoma më parë dhe nuk besoj që thosh një gazetare pa eksperiencë. Është mirë gjithmonë t'u japim mundësinë dhe hapësirën edhe të rinjve. Në fakt. E pra, eksperienca është ajo që ka përcaktuar së pari pjesëmarrjen në komisione. Së dyti, dëshira. Po, dëshira. Dëshira për të marrë pjesë dhe mundësia që ju është dhënë gjithëve. Dhe unë besoj që është një nga grupet më të mira përfaqësuese 1, politike 2, të ekspertizës dhe do të shifin që do të jetë besojën produktet më të mira. Të dyja komisionet, ku ju mes jush jeni të ndarë. Si do të çfarë do të arrini, çfarë prisni nga ato reformat? E para ne marrim pjesë sepse kërkojnë shqiptarët. E kjo është një kërkesë që kërkojnë shqiptarët. E kanë kërkuar shqiptarët prej shumë kohë, është reformën territoriale. E kërkojnë shqiptarët. Pastaj pak rëndësi ka ajo historia që ju thoni, ndarjesimi ndarhishën për çështjet të cilët bashkojnë shqiptarët. Bashkojnë demokratët po një herë, po mbi gjitha bashkojnë edhe shqiptarët. Besoj detyrimi i opozitës, çdo deputeti i opozitës është për çështje të cilat njerëzit kanë unison, dhe besoj që unison kanë tek çështja e reformës territoriale, apo jo. Unë besoj të pyesësh sot, të majtë apo të djathtë, i cili tjetë i kënaqur me mënyrën se si funksionon pushteti lokal. Jo. Për këtë arsye ne bëjmë detyrën tonë dhe japim kontributin tonë. Dhe do të japim gjithmonë. Po, e fundi. Jeni për ulje të numrit të bashkive, keni një propozim lidhur me çështjen e korrupsionit. Atëherë unë do të them këtë gjë. Do të ishte udhës dhe është udhës serioziteti i një veprimtarie politike i një procesi në fakt e kërkon që të ecet në hapat kujdesshëm atë se çfarë njerëzit duan. Sigurisht ne kemi bërë qartë kohë më parë që kjo reformë me këtë numër është e dështuar. Por më e rëndësishme për ne është përcaktuar një, cili është fokusi kryesor i një reforme territoriale. Qytetari të jetë në qendër. Shërbimi të jetë afër qytetarit. Kriteret historike të respektohen, kriteret tradicionale të respektohen, kriteret ekonomike të respektohen. Pra të gjitha këto
kriteret do t'jetë Chelsea, instrumenti që do të çojë pasandaj si një hap i fundit tek ajo që do të jetë edhe po themi edhe ndarja territoriale. T'ja lëm hap pas hapi, dorë pas dore, komisionit dhe ekspertizës. Do t'ishte kjo mënyra më mirë. Ne këtë ndjekim. Ka një afat deri kur do të përfundojë. Po ka afat, do ta dini se ka një afat. Ka një afat të përcaktuar në vendimin, ka një afat të përcaktuar në vendimin e komisionit të miratuar disa muaj parë. Shumë faleminderit.